بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم الله جل وعلا فلندرم صلوات مطميرة للسلامة تونا ببين عمرين تون محمد عليه الصلاة والسلام درم mi familjen e ti, mi shokët e ti dhe mi gjithat atë cilët rrugën e këti pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Dhe zër, kjo është ligjërata e tretë, ku realisht do të hyjmë në thelbin e temës të cilën duhet që ta shpjegojmë për këto ligjëratat e parapara, në shpjegimin e librit të Ibn Ebi Zejd el-Kajrawanit, ose si që kemi emërtuar në akide e Kajrawanit. E sot me lejnë Allahu Gjellu Ala, do të fillojmë në me kapitullin e parë, të cilin ne do të shpjegojmë për gjatë këtyre ligjëratave, edhe për çdo ligjërat do të shpjegohen disa fjali dhe paragrafe nga ky kapitull, sepse vetë kapitulli është shumë i shkurt, por ama, edhe pse fjalet janë të pakta, ato përmbajnë vete kuptime madhështore, edhe pse fjalet janë të pakta, rënditja e fjalëve, edhe vendosja e fjalëve në vendet caktuara në fjali, tregojnë qëndrimet e realta të vetë autorit, dhe të regojnë akiden dhe bindjet e vërtetat të cilat i barte Ibn Ebi Zejd el-Kajrawani, rahimahullahu ta'ala. Urna. Kapitull. Obligimet fetare të cilat shqiptohen me gjuhë dhe besohen me zemër. Thot autori, obligimet fetare të cilat shqiptohen me gjuhë dhe besohen me zemër. Do me thonë, kështu e ka emërtuar vetë kapitullin. Janë obligime fetare të cilat shqiptohen me gjuhë dhe besohen me zemër. E kur themi në obligime fetare, autori ka përmledh vetëm ato obligime të cilat ka mundësi që të shqiptohen me gjuhë dhe besohen me zemër. Po a ka prej obligimeve fetare të cilat vepron me gjymtyr? Pa dyshim që po, sepse ai vetë ka përmend, si kur se përmendin hyrjet librit, që imani është bindje me zemër, do me thonë besim me zemër, shqiptim me gjuhë, edhe bindje me gjymtyr ose vepër me gjymtyr, njëjtën do ta përmend edhe ka fundi i librit, por ama këtu është u fol vetëm për atë pjesë e cila është bindje me zemër ose besim me zemër edhe shqiptim me gojë. Pastaj andaj do të thotë dhe prej këtyre janë këto do të numëroj një pjesë të këtyre gjërave të cilat do t'ju referohet ai rahimahullahu ta'ala. Urna. Prej tyre janë imani me zemër dhe shqiptimi me gojë se Allahu është një, s'ka të adhuruar të vërtet posti. Askush nuk i ngjan atij, s'ka rival, as familje, as prind, as shoqërues e as ortak. Është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Për dallim nga disa prej librave të akides, akidja Ibn Ebi Zejd el-Kajrawanit cilësot me thjeshtësi në formulimin e fjalive. Për shkak se siç e kemi treguar disa herë, libri ishte në atë kohë i parafar për fëmijë. Libri ishte i parafar që fëmijët ta mësojnë, ta shpjegojnë dhe ta nxënë atë përmendësh. Andaj, formulimi i fjalive nuk është formulimi i vështirë, i rëndë, që rëndë mbahet mend që nuk kuptohet, është formulim i thjeshtë dhe kjo duket kur e krahasojmë këtë libër me disa prej librave tjerë. Për shembull, nëse e krahasojmë me disa pjesë të akides së Imamit Tahawit, shohim se formulimi i Imam Abi Ja'far al-Tahawi është formulim nivel shumë më të lartë, sepse libri është i paraparë për tjetër grup lexuesish, ndërsa ky libër ishte i paraparë për dikë tjetër. Thot autori rahimahullah, edhe këtu në këtë libër, siç ka thënë ai në librin e tij El-Jami'u, thot kështu. Dhe akidja jon thot është mimma ajma'at 'alayhi al-ummah min umuri ad-diyana. Besimi i ehli sunnetit është, thot ai besim rreth së cilit ka pajtim në gjithë ummetin, tek gjithë muslimanët rreth çështjeve bazë të fesë. Min sunen illati khilafuha bid'atun wa dalala. Prej çështjeve të cilat janë prej metodologjisë së pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, kundërshtimi së cilës është lajthitje edhe humbje, bidat edhe lajthitje. Thot rahimahullah, prej këtyre gjërave el imanu bil qalbi wan nutqu bil lisan. Prej këtyre gjërave të obligueshme, thot është imani me zemër dhe shqiptimi me gjuhë të disa gjërave që do t'i përmend ai tash rahmetullahi ali. Dhe ne treguam pak më herët. Ai ka përmendur vetëm imanin ose besimin me zemër dhe shqiptimin me gojë, sepse kur do të trajton çështjen e konceptit të imanit, do ta trajton ashtu siç duhet. Por ama ai këtu flet në kontekst të ndarjes së obligimeve fetare.
dhe se obligimet fetare tek ulemaja ndahen dy lloje. Obligime fetare, të cilat quhen teorike ose çështjeve të besimit, dhe obligime fetare praktike. Do me thënë, pjesa e parë, ai do të fletë për këtë pjesë, për pjesën e cila njihet tek dietar si pjesë teorike, ajo është që besohet me zemër dhe shqiptohet me gjuhë, por jo domosdoshmërisht futet në praktik. Dhe kjo është pjesa teorike. E pjesa praktike janë gjëra tjera të cilat ai më vonë do t'i shpjegon inshallah taala. Thot dhe prej këtyre çështjeve do të përmend disa prej emrave të Allahut te bareku taala. Do të përmend disa prej cilësive të Allahut xhella xhelaluhu. Do të përmend rreth besimit të besimtarit për ditën e gjykimit, për peshorën, për qëndrimin përpara Allahut. Do të përmend çështje të cilat tek ulemaja njihen si pjesë të mësimit teorik që duhet besuar se cili njeri me bindje të thellë me zemrën e tij. Andaj thot prej këtyre gjërave është imani me zemër dhe shqiptimi me gojë se Allahu është një. Imani me zemër dhe shqiptimi me gojë, do me thonë ne besojmë me zemrën tonë dhe e shqiptojmë me gojën tonë që Allahu te bareke ve teala është një. Dhe Allahu xhella xhelaluhu e ka përmend faktin që ai është një në shumë vende në librin e tij. Wa ilahukum ilahun wahid. Allahu thot dhe Zoti juaj është një dhe i vetmi xhella xhelaluhu. Dhe këtu thot autori, wa min dhalika al-imanu bil qalbi wa nutqu bil lisani anna Allaha wahidun la ilaha ghayruh. Që Allahu është një i vetëm posa së cilit nuk ka të adhuruar me të drejtë. Dhe këtu me do mos ndalemi tek pjesa e dytë. Ku autori thot la ilaha ghayruh. Wa la ilaha ghayruhu është fjala, nëse e formulojmë më ndryshe, la ilaha illa Allah. Sepse la ilaha ghayruhu nuk ka të adhuruar me të drejtë posti. Dërsa la ilaha illa Allah nuk ka të adhuruar me drejtë pos Allahut. Pse nuk e përkthejmë ose pse nuk e interpretojmë fjalën la ilaha illa Allah si nuk ka Zot për pos Allahut? Kjo për shkak se ky interpretim është i mangët. Mos paku që mund themi, themi se është i mangët. Mos themi se është i gabuar. Për shkak se kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i erdhi urdhri prej Allahut që ai t'i thret njerëzit në fenë Allahut pas një periudhe të mirë nga pejgamberia e tij dhe Allahu i tha wa anzir dhe të rigjë vërejtjen popullit tënd. Edhe pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam urdhrua që tua tërheq vërejtjen me thirrjen fenë Allahut. Wa arid anil mushrikin, pak më vonë ju zbrit edhe ti ktheva shpinën atyre të cilët i bëjnë shirk Allahut. Andaj një ditë prej ditëve i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam qëndroi mbi kodrën e Safa dhe i thiri fisin e tij fillimisht, pastaj fiset më të largët, pastaj thiri axhallart e tij, thiri hallat e tij, të afërmit e tij dhe ju tha atyre: "A mbesoni po që se ju them se pas saj kodre ka një ushtri e cila ju kërcënohet se do t'ju sulmon?" Ata thanë: "Po, nuk kemi provu ose nuk kemi dëgju prej teja asnjëherë do një gënjeshtër." Atëherë ju tha pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam: "Unë ua bëj me dije, dua të rrek vërejtjen se unë jam i dërguar prej Allahut për para ditës së gjykimit si këshilues dhe qortues. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, thoni la ilaha illa Allah që të shpëtoni." Tamam. Thirrja e pejgamberit Allahut, thoni la ilaha illa Allah, thoni la ilaha illa Allah. Po ti ishte thënie ose po ti ish kuptimi i saj nuk ka Zot përpos Allahu xhella xhelaluhu, në aspekt vetëm teorik nuk do të kishte has kjo këtë reagim që hasi kur e tha pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam këtë fjalë. Andaj Ebu Lehebi dhe ata që ishin me të i than pejgamberit Allahu te alihi salatu wasallam: "E ja'ale alihatana ilahan wahida", ai bani gjithë këto zotat ton një zot. Po të ishte kuptimi nuk ka krijues, nuk ka sundues përpos Allahut, gjë të cilën ata vetëm se shumica e tyre e pranonin. Andaj Allahu thot: "Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard", po që si i pyet ata kush i krijoi qiejt dhe tokën, ata pa asnjë dyshim do të thonë i krijoi Allahu. Tamam. Pejgamberi Allahu sasem po që se thoshte la ilaha illallah, s'ka krijues përpos Allahut, ata s'kishin rezistu. Tamam, ne e pranojmë kët. S'prish punë. Andaj duket se kuptimi është diçka tjetër. La ilaha illallah tuflihu, thoni la ilaha illallah që të shpëtoni. I pari që e kundërshtoi ishte axhajti Ebu Lehebi, tha: "E ja'ala alihatana ilahan wahida",
ai bani zota ton, e çfarë ju japim me këtyn e zotave ton? Ju bëjmë kurban, ju festojmë ditëlindjen, i adhurim çdo ditë, betohemi në ta, ju bëjmë sejdë, martohemi para tyre, vdesim për to, luftojmë për to. Fa e gjale alihetena, ilahen wahida, ai bani gjithë këto zota, të cilët kishin diku përmbi 360 zota, një zot, inna hadha le shejun ujab, kjo është me dëvërtet punë e çuditshme, si mundet gjithë këto zota dhe gjithë adhurimin t'ja dedikojnë vetëm ati. Andaj kundërshtimi i tyre, duke i natë, se thënja kulu, shqiptoni, thoni la ilaha illallah, nuk është vetëm shqiptim me goj në formë teorike, është shqiptim me goj në të cilën njeri ju thot la ilaha, nuk ka të adhuruar me drejt illallahu, andaj mohon të gjithë zotësit, veç Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe të njëjtën i apohon, dhe i a dedikon, dhe i a drejton vetëm zotit të ti të vërtet, Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj fjala la ilaha illallahu, nuk do me thonë nuk ka zot veç Allahut, po nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut. Nga e kemi marrë këtë? E kemi marrë nga fjala Allahu te bareke ve teala, dhalika bi enna Allahe huwa al-haqqu, wa enne ma jed'une min dunihi el-batilu, na jetë jetër huwa el-batilu. Thotë Allahu Gjelle wa ala kjo, kjo është përmend dy ajete, në surën el-hajj dhe në surën el-lukman, duket lukman. Thotë Allahu, kjo nga se Allahu është një i vetmi i vërteti dhe çdo gjë çka ata adhurojnë pos Allahut është e kota. Që do me thonë asnjë zot që njerëzit e konsiderojnë si zot nuk është i vërtet. Illa Allahu, për pos Allahut. Wa enne ma jed'une min dunihi l-batil, dhe ajo të cilën ata adhurojnë veç Allahut është e kota dhe nuk meriton të cilësohet e as të konsiderohet si zot përveç Allahu Gjelle wa Ala. Thot autori rahimahullahu ta'ala, أن الله إله واحد لا إله إلا إله غيره. Se Allahu është një zot i vetëm posë së cilit nuk ka të adhuruar me të drejtë Gjelle Gjelaluhu. Thot, ولا شبيه له ولا نظير له ولا ولده ولا والد له ولا صاحبة له ولا شريك له. Që do me thonë në gjuhën shqipe, i cili të cilit nuk i ngjan ati as kush, s'ka rival, as fëmi, as prind, as shoqëruse, e as ortak. E Allahu te bareke ve teala, autori ja ka mohuar gjitha këto gjëra Allahu Gjelle Gjelaluhu, edhe pse ne gjejmë shpesh që metodologjia kuranore është pohimi për para mohimit, kur është puna të emra dhe cilësit e Allahu Gjelle ve teala. Do me thonë pohohen dhe mohohen. Pse? Për shkak se pohimi është më i shpesh në Kur'an dhe se dhe pohimi bëhet në mënyrë të holësishme, ndërsa mohimi bëhet në mënyrë të përgjithshme. Por autori rahimehullah, pasi ka përmend la ilaha ghayruhu, nuk ka zot të drejtë ose të adhuruar me drejt përveç ti, ka përmend gjëra të cilat vijnë me mohim. Andaj pasi ka përmend mohimin e parë, ka vazhdu, do me thonë, me mohime tjera. Për këtë shkak thot wala shabihe lehu, dhe Allahu te barekuta asgjë nuk i përngjet, nuk i përngjan Gjelle Gjelaluhu. Dhe kjo është e marrur nga fjala Allahu te bareke ve teala, lejse kemithlihi shej, wa huwa as-sami'ul basir. Allahut nuk i përngjan dhe nuk i përngjet shej un. Dhe këtu ka ardh fjala shej, e pashquar, që do me thonë, është e përgjithsuar, dhe kjo do me thonë, Allahut nuk i përngjet asgjë. Dhe në këto gjëra, hyn edhe imagjinata e njerëzit, ajo të cilën e imagjinon njeriu me mendjen e tij, sepse njeriu mund të lë imagjinatën e tij të imagjinojë rreth Allahu xhallahu ala gjëra të cilat do t'i përmendim pak më vonë, por nëse njeriu mendon se e ka imagjinuar Allahun me një formë, le ta di se Allahu nuk është ashtu, sepse Allahu e ka mohuar këtë gjë kur ka thënë lejse kemithli shej, asgjë nuk i përngjet atij. Dhe në këto gjëra hynë edhe imaginatat e njerëzve. Wa huwa as-sami'u al-basiru jalla jalaluhu. E Allahu është ai që dëgjon gjithçka dhe din gjithçka subhanahu wa ta'ala. E thot autori, wala shabiha lahu wala nadhira lahu. Wa an-nadhiru është rival, sepse ai me cilin ne përngjasojmë nuk do me thonë se është i parafort me Allahun, po mund ta përngjasojmë disa gjëra. Themi, do me thonë, ky qen ka si Allahu këtë gjëra, Allahu na ruajt. Allahu ka mohuar këtë lloj përngjasimi,
Por ka mohuar që dikush jetë rival dhe i barabart ose i krahasushëm me Allahun. Andaj ka thonë wala nadhira, wan nadhiru huwa niddu. Allahu ka mohuar që ti bën njeriu Allahut endet. Apo siç ka thonë Allahu wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi endada. Dhe ka prej njerëzve të cilët përpos Allahut marrin endad. Wal endadu është shumë si fjalës e nid. Wan niddu është kur dikë e bëjmë rival të dikujt. Do të thonë ka prej njerëzve të cilët përveç Allahut marrin për zota rivale, i bëjnë Allahut rivale në zotësi, i bëjnë Allahut rivale në adhurim, në dashuri, ju hibbunehum ke hubbillah, i duan ata, ashtu si që duhet Allahu gjelle gjelaluhu. E dashuria absolute e krijesës, i takon vetëm krijusi gjelle wa'ala. Dhe nuk i lejohet që kjo dashuri absolute, e pa kushtëzuar, ti jepet askujt, përvecë Allahu gjelle gjelaluhu. Andaj Allahu ka kritikuar ata të cilët, dhe i ka shëmtuar veprimin e tyre, ata cilët përpos Allahut marrin zota, marrin rivalet e Allahut gjelle gjelaluhu. Thot, wala nadhira lehu, wala waledahu, wala walida lehu, wala sahibet e lehu. Thot, aji nuk ka as fëmi, nuk ka as prind, as nuk ka qoqruse. Dhe këtë Allahu gjelle wa'ala e ka mohuar në një prisurëve më mëdhështore në Kur'an. Kur ka thonë Allahu i ka pohuar vetes së tij, se ai është një i vetmi dhe unik xhella xhelaluhu, kul huwa Allahu ahad. Thuaj Allahu është el ahadu, wal ahadu është një i vetëm dhe unik, është një i vetëm në qenien e tij, është një i vetëm në cilësitë dhe emrat e tij, është i vetmi me gjitha cilësitë e përkryera dhe emrat më të bukur xhella xhelaluhu. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samedu, was samediyya. Do me thonë, Allahu është samet, do me thonë, gjdo kush dhe gjdo gjë ka nevoj për të, dhe as kush dhe as gjë nuk ka, dhe aji nuk ka nevoj për as kë dhe për as gjë. Gjdo gjë ka nevoj për të, nërsa i gjellë vajla nuk ka nevoj për as gjë dhe për as kënd. Thot, wala sahibe të lehu, dhe Allahu nuk ka shëqëruse. Këte ka mohuar Allahu në shumë vende në librin e ti, dhe kemi thonë që mohimin Kur'an vjen i përgjithshëm, ama ka mundësi që të vjen i holësishëm, si kurse ka artu, ka thonë lem jelit o lem julet, që Allahu nuk ka lind, dikënt asë që është i lindur. Pse Allahu ka mohuar lindjen? Për shkak të eksistencës e një grupi të madh të njerëzve, të cilët i përshuajnë Allahut këtë gjë. Kush janë ata? Të krishterët për shembull, të cilët i përshkruajnë se Allahu ka të birin e ti. Andaj Allahu është deklaruar, Allahu ka fol mund këtë çështje dhe ka mohuar këtë gjë prej vetes së tij dhe është distancuar prej saj kur ka thënë lem jelit walem yulet. Allahu nuk ka lind dikë as që ka lind vet, walem yekul lahu kufuwan ahad. Dhe me këtë mohon Allahu rivalitetin ose barabartësinë e dikujt me atë xhella xhelaluhu. Dhe gjitha këto Allahu te baraka wa taala i ka përmbledhur në fund të surrës بني إسرائيل تسورة الإسراء كثوت اللهم وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ثوي الحمد لله ثوي حمد إتاكون الله إتسيلي نقا نقامار بربيت نتيف مي ولم يكن له شريك في الملك إتسيلي نكشت أرتاك نسندم ولم يكن له ولي لسا الله دمثن نكشت ميك i cili do të bënte Allahun të poshtrua dhe të nënçmuar gjelle wa ala, o kebirhu të kbira, edhe madhruje Allahun me madhrimin më të madh të barake wa ta'ala. Thotë Allahu, thotë autori rahimullah, urna. Nuk e perceptojnë realitetin e cilësive të ti përshkrujës. Ja, kam betë një fjalim duket. Është i pari pa fillim? Është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Thotë autori, është i pari pa fillim e i fundit pa mbarim. Dhe kjo çështje, kur ia thu besimtarit, ai thot po unë besoj. Mirë po, është e vyshme për ne si besimtar që këto gjëra, këto besime, t'u mësojmë dhe t'u përcjellim gjeneratave tjera, për shkak të rrezikut në cilën ballafaqohet rinia jonë për dishmërinë e tyre, nga ideologjitë ndryshme të cilat synim të vetin e kanë. Largimin e këtyre kuptimeve nga zemra dhe shpirtat e rinis tonë. Andaj dikujt mund t'i duket kjo e vogël, por pyete atë i cili është zhyt në devijimet e ideologjive të ndryshme, i cili nuk njeh as Allah e as Zot, i cili nuk di as namaz e as sejdë,
i cili nuk di as agjerim e as haç, i cili nuk di as bamirësi prindësh, as respekt ndaj matë vjetrit, e as mëshiri ndaj më triut. Pyta atë, ajtë kalzon. Andaj këto kuptime ju përcjelen më trive. Në këto kuptimi edukojmë më dashurit ton. E këshilojmë njëri tjetrin. Thot autori, është i pari pa fillim. Dhe është i fundit pa mbarim xhelle u ala. Për shkak se ai është Zot. Për shkak se ai është Allahu te bareku teala. Po të kishte fillim, nuk do të ishte Zot. Dhe po të ishte mbarim, është i njëjti rast. Po ashtu nuk do të ishte Zot. E Allahu është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Dhe kjo është lidhur me dy emra të cilat janë përmendur në Kur'an në surën Al-Hadid, ku Allahu thot huwa al-awwalu wal-akhiru wadh-dhahiru wal-batinu. Këto janë katër emrat Allahu xhalla uala, të cilat përmenden njëri me tjetrin, janë domethënë dy çifte. Al-awwalu wal-akhiru wadh-dhahiru wal-batinu. Por autori ka përmendur vetëm çiftin e parë, ai është i pari edhe i fundit. Andaj ka thonë, ai është i pari pa fillim dhe është i fundit pa mbarim. Dhe këtë e ka shpjeguar këtë ajet pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, hadithin e njohur të Ebu Hurejras, në të cilin thot i dërguari Allahut: Allahumma antal awwalu falesa qablaka shay. O Allah, ti je i pari dhe nuk ka përpara teje asgjë dhe askush. Wa antal akhiru falesa ba'daka shay. Dhe ti je i fundit, pas së cilit nuk ka më asgjë. Wa antal dhahiru falesa fawqaka shay. Dhe ti je më i larti dhe mbi ty nuk ka askush. Wa anta al-batinu falesa dunaka shay, dhe ti je më i afërti dhe më afër se ti nuk ka askush. Iqdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. O Allah, paguje borxhin ton edhe na pasuro nga fukarallëku. Këtë dua e bënte i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Andaj drejtohem atij i cili vuan nga fukarallëku dhe skamja dhe vuan nga borxhet. Mësoje këtë dua të pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta al-awwalu falesa qablaka shay. Para mendoje ky Allah, i cili është i pari, para së cilit s'ka kur gjë. A ka më madhështor se Allahu, kujt ja drejtojsh këtë problematikën tënde, qoftë ajo borx, qoftë ajo siklet, qoftë ajo smundje, qoftë ajo problem, qoftë ajo çfarë do qoftë. S'ka diçka më të madhe se Allahu. Drejtoju Allahu me këtë dua me cilën i është drejtuar pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Andaj kur mendon njeriu këtë madhështi të Allahut, që a gjithmonë ka ekzistuar dhe se gjithmonë do të ekziston, dihet se kujt i adreson problematikat e tija. A ti adresojnë problemet tona krijesës, e cila është si ne, një ditë i vnohët, një ditë është e lumtur, një ditë është e gëzuar, një ditë e nervozuar, apo ti drejtojmë Zotit të krijesave xhella xhelaluhu, për para së cilit s'kisht asgjë dhe pas së cilit nuk do të ketë asgjë. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, hadithin të cilin e transmeton Imran ibn Husaini dhe të cilin e ka shënuar Imam Bukhariu rahimahullah: Kan Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Ishte Allahu dhe s'kisht asgjë tjetër përpos ti. Wa kana arshuhu ala al-ma. Dhe arshi Allahut ishte mbi uj. Thumma khalaqa as-samawati wal-ard. Dhe më pas krijoi tokën dhe qiejt. Wa kataba fi dhikri kulli shay'in. Dhe shkroi në Lauhul Mahfuz, në librin e ruajtur, çdo gjë. Dhe kjo është fillimi i krijimit të tokës dhe i qiejve. Urna. Nuk e perceptojnë realitetin e cilësive të ti përshkruesit, asë që mund të përshin qështjen e ti medituesit. Marin mësim medituesit prej ajeteve të tija dhe nuk meditojnë në formën qenjës së ti. Lezoj ajeti, po. Shqip? Shqip. Por njerëzit nuk përshin nga dituria e ti, përveç asaj që ai ka dashur të atë tregoj. Kursia e tij përfshin qiejt dhe tokën dhe atij nuk i vi rënd të ruaj ato. Ti ruaj ato. Ti ruaj ato. Ai është shumë i lartë i madhëruar. Te baraka o te ala. Autori rahimahullah këtë paragraf e ka përfunduar me ajetin më madhështor, me një pjesë të ajetit më madhështor të Kur'anit, me një pjesë të ajetit el-Kursi. Po do të vim tek kjo pjesë e ajetit. Përpara asaj dalim te disa thënie të cilat i ka thon autori dhe të cilat janë shumë të rëndësishme për kuptimin e drejt të një mesele e te për të rëndësishme e fejnë Allahu Gjellu Ala, ato e në emrat dhe cilësit e Allahu Gjellu Ala. Sepse unë edhe ti si kryesat Allahut, ne jemi të obliguar që ti dorzohemi Allahu Tebare Kotala plotësisht
نتري جرا ن كرشي الله جل وعلا يدرزهم الله تبارك وتعالى نتري جرا يدرزهم ان فاكت ان جايش كريو ذا فورنيزوز يدرزهم ان فاكت ان جاي اتي تاكوين امرات مت بوكور ذا سيتسيت مت بركريرا ذا يدرزهم ان فاكت ان جاي تيلي تيلزوت مك تو دو تبارات me do e mos ti dedikohet ose ti jepet e drejta e tret, ajo është se vetëm ai xhelle xhelaluhu duhet ta adhurohet. Andaj Allahu xhelle wa ala thot në Kur'an, ja e juhan nasu, u'budu rabbekum, alladhi khalaqakum. O ju njerës, adhurone Zotin tuaj. Pse? Sepse ai ju ka krijuar. Që do me thonë ai që cilësohet me krijim, ai meriton adhurimin. Kërkush tjetër, për pos krijuesit, nuk meriton që cilësohet ose nuk meriton që ti jepet gjysë përqindi, jo më shumë, gjysë përqindi adhurimit ose gjysë përqindi prej veçorive të Allahut xhelle xhelaluhu. Dhe këtu autori flet për një prej këtyre tri aspekteve. Flet se si unë edhe ti duhet t'ja përshkruajmë Allahut emrat më të bukur dhe se si unë edhe ti duhet t'ju besojmë cilësive të cilat kanë ardhur në Kur'an dhe në të cilat përshkruhet Allahu. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samed, lem jelid, walem julet, walem je kul lehu kufu an ahad. Të gjitha flasin për cilësi dhe emrat Allahu. Po si duhet ne t'i besojmë? Andaj autori do të fletë dhe do të na tregon se si është metodologjia e drejt dhe e shëndosh dhe qëndrimi i mirëfillt i besimtarve karshi kësaj çështje je. Thot autori rahimahullah, la yablughu kunhu sifatihi alwasifun. Që ne në Shqipe kemi përkthi, nuk e perceptojnë realitetin e cilësive të tij përshkruesit. Walwasifu përshkruesit, këtu ka për qëllim çdo një njeri i cili e përshkruan Allahun te barekutaala. Mirpo ai thot duhet që të ketë kujdes. Njeriu i cili i përshkruan Allahut një cilësi dhe ta kupton një gjë. Se realitetin e cilësive të Allahut ne nuk mund ta perceptojmë me mendjet dhe logjikat dhe imagjinatat tona. Dhe këtë duhet ta kupton çdo një njeri. Andaj një prej parimeve bazë në këtë çështje është se ne ju besojmë këtyre emrave dhe ne e cilësojmë Allahun dhe duam Allahun me këto emra dhe me këto cilësi, mirë po ne kemi një vijë të kuqe. Ajo se ne nuk mundohemi që të perceptojmë, që ta kuptojmë, që ta fusim mendjen tonë se si është në realitet një prej cilësive të Allahu xhelle xhelaluhu, për shkak se kjo nuk është e mundshme. Se mendja e njeriu është e mangët dhe ajo nuk do të rezulton vetëm se me një konkluzion të mangët. Andaj besimtarin dalët e kjo vije kuqe dhe i thot vetës deri këtu. Andaj thot, la je blugu kun husifeti hil wasifun, realitetin e cilësive të ti nuk mund që të ari as një njeri. Ne besojmë kur Allahu thot që ai ka jetë, ne besojmë kur Allahu thot që ai ka dëgjim, mirë po dëgjimi dhe jeta dhe cilësi tjera të Allahu xhelle uala, janë cilësi që kanë realitetin e tyre, por këtë realitet në përgjithsinë nuk mund të kuptojmë. Ne kuptojmë çfarë do me thonë, mirë po ne nuk kuptojmë se si është 100% kjo cilësi Allahut xhelle uala. Pse? Sepse për ta kuptuar këtë, ose duhet ta kishim pa atë që e cilësojmë, e ne e kemi pa, jo se nuk mund të shihet Allahu në dynja, apo, ose duhet që të tregon dikush i besueshëm për këtë, për realitetin e kësaj cilësie. A na ka tregu dikush? Jo, sepse vetë Allahu të ka tregu për veten e ti, po të ka tregu pjesë të realitetit të cilësive të tia, jo të gjithë realitetin e këtyre cilësive. Allahu thot, lejse kemith lihi shej, Allahut nuk i përngjason asgjë dhe askush, se ne si krijesa, nëse dëshirojmë të arrijmë realitetin e diçka 100%, me dojë mos që të kemi diçka të ngjashme me të. Allahut thot, jo, Allahut nuk i ngjan asgjë xhelle xhelaluhu. Andaj s'mund ta krahasosh, nuk mund të marrish atë mostër dhe ta përdorish tek Allahu xhelle xhelaluhu. Për këtë shkak, kur Allahu te bareke ve teala ka treguar njerëzit dhe shkaqjet e hyrjes së tyre në xhehenem, ka thonë ma selekekum fi saqar, çfarë ju bëri që të hyni në xhehenem? Qalu lam nakum min al musallin, nuk ishim thanata, nuk ishim prej atyre që falën. Ulem naku nut'imul miskin, as që ishim prej atyre të cilët ushqejnë të varfërit. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idhin, dhe than ata, dhe ishim prej ata atyre të cilët futen në thellësi pa dituri, folin nga imagjinata dhe logjika e tyre. Dhe kjo është një prej misioneve të shejtanit, që ta fut njeriu që të flet në fenë Allahut pa dituri, sidomos rreth cilësive dhe qenies Allahut. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idhin, ato folshin e ne folshim pa me ditë.
Ato thoshin Allahu, shoh edhe ne thoshim. Po pse Allah? A nuk e dëgju që realitetin e cilësive të Allahut s'mund ta percepton mendja edhe imagjinata e njerëzit? Po jo kisha dëgju, po kisha dëgju edhe këta tjerë të cilët flasin rreth Allahut te bareke ve taala. E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka ndaluar nga të thelluarit në mendime rreth qenies së Allahut. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, inna shaytana yati ahadakum. Shejtani i vjen dikujt prej jush dhe e pyet atë. Shikoni pyetjen. Pyetja është krejtësisht e lejuar. Pyetja është krejtësisht e lejuar. Thot shejtani i vjen dhe i thot: "Men khalaqa as-samaa?" Kush i krijoi qiejt? Thot fejequlu Allah. Thot Allahu azza wa jall. Thot: "Wa men khalaqa al-ardha?" Dhe kush e krijoi tokën? Fejequl Allah. Thot njeriu me mendjen e tij, Allahu. Thot, pastaj shejtani dal nga dal në mënyrë graduale, shkon tek pyetja të cilën ai e synon. Ati nuk i intereson përgjigja jote, kush krijoi qiejt, kush i tokën, kush krijoi. Jo. Ati i intereson diçka pas këtyre pyetjeve. Thot femen khalaqallah, pa atër kush e krijoi Allahun. Tamam, unë të kam parashkru pyetje që kanë të bëjnë me krijimin, tash unë të vi dhe të pyes kush e krijoi krijuesin xhella xhelaluhu. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, këtu mshile derën. Ska përgjigje këtu. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, kur dikujt i vjen kjo cytje në mendjen e tij dhe në zemrën e tij, feljequl, le thot amantu billahi wa rusuli. Besova Allahut dhe pejgamberëve të Allahut. Në transmetimin e Imam Buhariut, feljestail, le të kërkon strehim tek Allahu prej shejtanit dhe le të thot ose dhe le të ndërpret në atë moment, do të thonë mos ti vazhdon mendimet dhe këtyre gjërave, le të angazhon mendjen e tij në çfarë? Në diçka tjetër. Dhe kjo është një prej metodave më të mira të largimit të cytjeve nga mendjet e njerëzve. Dhe kjo bën, kjo do me thonë vlen për këtë, po vlen edhe për cytje tjera të cilat ju vinë njerëzve mendimet e tyre. Ndërpreje mendimin tënd dhe angazhoje mendjen tënde me diçka tjetër dhe kërko strehim tek Allahu te bareke o taala. Thot Imam Ibn Abdul Barr el-Andalusi rahimahullah, nuhina ani tefekkuri fillah, ne jemi të ndaluar që të mendojmë për qenjen e Allahut, për Allahun, për qenjen e ti. Thot, wa umirna bit tefekkuri fi khalqihi ed-dali alej, por ama, jemi urdhruar që të mendojmë për argumentet madhështore nga krijimi i Allahut, te bareku teala. Mendorreth krijimit të qiejve dhe tokës, mendorreth krijimit të universit, mendorreth krijimit të planeteve, mendorreth gjërave të cilat të rrethojnë ty. Ka thonë, Imam Suhnuni rahimahullah, min al-ilmi billah, prej diturisë rreth Allahut është ignoranca rreth gjërave për të cilat nuk na ka treguar Allahu. A e kuptoni gjithan? Do me thonë, është prej diturisë rreth Zotit tënd mos ta dish atë të cilën s'ta ka kallëzu Zoti jot. Pse e ka harru? O ma kane rabbuka nasiya. Thot Allahu, Zoti jot asesi nuk harron. Andaj atë që nuk e ka kallëzu, nuk e ka harru, po s'ka dash që ta kallëzoje. Andaj prej diturisë dhe Zotit tënd është mos njohja asaj të cilën nuk ta ka kallëzu Allahu xhelle xhelalu. Allahu xhelle xhelalu nuk na ka kallëzu realitetin e plot të cilësive të tija. Edhe ne i besojmë këto cilësi ashtu siç na ka tregu Allahu te barekote ala. Pastaj thot autori rahimahullah, as që mund ta përfshin çështjen e tij meditusit. Wala yuhituna bihi ilma. Ne nuk mund ta përfshijmë Allahun, nuk mund ta përfshijmë diturinë e tij. E ku ta përfshijmë ne qenien e tij, me mundsinë e tij, me jetën e tij pa fillim dhe jetën e tij pa mbarim? Dërsa ne jemi krijesa të mangëta të Allahu xhellahu ala, i cili na ka krijuar me mirësinë e tij xhellahu ala. Ne na kanë nxjerrë këtë dynjë me urtësinë e tij te bareke o taala. Si mund ne ta përfshijmë Zotin ton xhella xhelaluhu? Thot, marrim mësim meditusit prej ajeteve të tija. Dhe kjo është përputhshmëri me atë që e treguam nga thënia e Imam Ibn Abdulberit rahimahullah. Thot, dhe nuk meditojnë në formën e qenies së tij. Këto janë ato vijat e kuq. Ne jemi të ndaluar dhe është transmetuar nga Abdullah ibn Abbasi, edhe pse hadithi në disa transmetime i përshuhet pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam, por shumica e dietarëve thonë që është thënie Abdullah ibn Abbasit, i cili thot mos mendo rreth qenies së Allahut, por mendo në krijimtarinë e Allahu xhella xhelaluhu. Për shkak se mendja dhe imagjinata e njeriu nuk është diçka e cila kufizohet lehtë, andaj mos ja lejo vetes tënd që të futet në këtë derë ose që të futet në këtë det pa bregdet.
Mos ja lejo, do me thonë parandëlojë mendjen tënë që të futet në këtë gjë. Andaj mos mendon në qenjen e ti, po mendon në argumentet madhështore të cilat na shpijen drejt madhërisë Allahut Xhellahu Ala, drejt kuptimi se sa i madhërishëm dhe sa i madh është Allahu te bareku te ala. Andaj Allahu Xhellahu Ala neve na e ka lejuar që të mendojmë për argumentet e tia dhe na ka nxit në shumë ajetën Kur'an dhe shumë hadithe që të mendojmë rreth krijimtarisë Allahut, rreth asaj çfarë Allahu ka krijuar për rreth nesh dhe pse këto gjëra i ka krijuar. Andaj Allahu te bareku te ala ka thonë mënirë përgjithshme, kur ka thonë feljen dhuril insanu min me khulit, le të shikon njeriu prej çfarë është krijuar, kur e kupton njeriu originën e ti, prej çfarë është krijuar dhe ku ka qenë dhe etapat e krijimit të ti dhe si dolin këtë dynja dhe si jetojnë këtë dynja dhe si vdes njeriu, dolin këtë dynja veç ai qante të gjithë qeshtin, dolin nga kjo dynja të gjithë qajnë vetëm ai ose qesh ose qan, andaj ke dalë këtë dynja duke qaj dhe të gjithë kanë qesh, bahu i tillë që kur dalësh nga kjo dynja, ti qeshish, lini gjithë letë qaj. Kjo është njeri i madh, që kur delë në këtë dynja, a i qanë, po njerëzit janë të gëzuar me ardhjen e ti. Po i madhi është a i kur delë nga kjo dynja, a i qesh dhe i letë gjithë qajnë, sepse gjithë e ndjenë mungesën e këti njeriu të madh. Po ashtu thotë Allahu, feljen dhuril insanu, ila ta'ami, para mendoje, Allahu Xhellahu Ala thot, le të shikon njeriu në ushqimin e ti. Pastaj thot Allahu, se si ne ja zbritëm, shijun, si ja banëm këtë, tregon Allahu për gjërat të cilat janë krejtësisht normale për ne, po tregojnë në mënyrë direkte për madhrinë Allahu Xhellahu Xhelaluhu, dhe nuk mendon në këto gjëra vetëm se njeri fisnik, vetëm se njeri i cili e din se këto gjëra dhe meditimi këto gjëra, e shpijin drejt madhrimit Allahu te barekut ala. Thot Allahu Jellu ala, e fe la jendhurune ila l'ibili kejfe khulikat, wa ila semai kejfe rufiat, a nuk shikojnë në disa krijesa të Allahu, si kurse është devja, e fe la jendhurun ila l'ibil, a nuk shikojnë në devet se si janë krijuar, edhe në qiedhin se si është ngritur, edhe në kodra se si janë futur fort në tokë, edhe në tokën se si është rafshuar. Të gjitha jënë këto argumente për madhështinë Allahu Xhellahu Ala, wa fi enfusikum e fela të psirun, Allahu thot edhe në veten tuaj, a nuk për shihni? A nuk për shihni argumentet Allahut në veten tuaj? E fela të psirun, a nuk shihni në veten tuaj? E të gjitha këto argumente na të regojnë për madhërimin të cilin duhet të ketë njeriu në zemrën e ti, ka shi Allahu Xhellahu Ala, e Allahu te bareku teala na ka të reguar që një pjesë e njerëzve nuk e kanë kuptuar madhështinë e Allahut, andaj tha wa ma qadarullaha haqqa qadrih, ata nuk e madhruan Allahun ashtu siç duhet madhruar. Një ditë prej ditëve erdhi një njeri, siç tregon Xhubejri ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu, erdhi te pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam një beduin, edhe ky beduin i kishte një derë të madh, po a lexoj hadithin sepse hadithi është me të vërtet madhështor. Thot Xhubejri ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu, eta Rasul Allahi sallallahu alaihi wasallam arabiun thaqal, yerdi ki beduini dhe tha ya Rasul Allahi jahidatil anfusu wa dha'atil iyalu wa hukatil amwalu wa halakatil an'amu ya Rasul Allahi, tha jemi loth ne si njerës, edhe na jen humb fëmia, edhe na jen dëmtu baktia, edhe na jen dëmtu pasuria. Thot festes qillaha azza wa jalla lana, banduat e ka Allahu që Allahu lëshon shi. Do me thënë ky halexhi qahet nga thatësinë e madhe nga dishullin arabik. Dhe kush ka qenë nga dishullin arabik në kohë kur është nxehtë dhe vap, e din nxehtësinë atij vendi, sidomos nëse ka thatësi për një kohë gjatë. E ky njeri ka ardhur dhe thot ankohet nga thatësia e madhe dhe thot ja Rasul Allahi festes qillaha lana, bandua Allahut që Allahut lëshon shi neve. Por ai vazhdon hallin e ti dhe thot fjalë me cilat mundohet ta madhron Allahun, por realisht ai e mangson Allahun. Thot kështu ky njeriu. Faqale fa inna nastashfi'u bika ala Allahi, sepse ne me ty ndërmjetësojmë tek Allahu dhe me Allahun ndërmjetësojmë tek ti. Dhe pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ndryshoi fytyrën e tij dhe tha: "Wajhaka e të drima të kulu, mirë për ty,
E din se çfarë jetu than, shiko pejgamberin Allahut alayhi salatu wasalam dhe kujdesin e tij të madh për fjalorin e besimtarit se si ai duhet të ketë edep dhe sjellje të veçantë kur flet për Allahun dhe për të dërguarin e tij alayhi salatu wasalam. Sepse të folurit për Allahun dhe për pejgamberin Allahut nuk është sikurse me ble diçka në pazar dhe nuk është një muhabet cilin ne e bëjmë mes shokëve. Andaj tha wayhak, e te dri ma të kulu, mirë për ty, e din se çfarë jetu than. Thot وسبح رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا ثا پیغمبري الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله ذا واژدوي تو فما زال يسبح ذا واژدوي تو ثوت سبحان الله سبحان الله دري سا يو وريت ndryshimin fytyrën e ti عليه الصلاه والسلام pastaj tha ويحك مير për ty o njeri فانه لا يستشفع بالله على احد من خلقه nuk ndërmjetësohet me Allahun tek askush prej krijesave të Allahut xhallahu ala. Nuk është Allahu diçka që ta marrim në ndërmjetësim atë për të dikush prej krijesave të tija. Dhe pastaj thot she'nullahi e'adhamu min dhalik, çështja Allahut, Allahu është shumë më i madh se kaq. Dhe thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam një pyetje tepër të thellë. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam e tedri mallahu, a e din ti çka është Allahu xhallahu ala? E te drim Allah, të më si folën këshu për Allah, që të regon se kë njeri, edhepse dëshiron të ta madhron Allahun, po fjalët e tija të regojnë për mos njohjen e drejt të madhrisë Allahut, andë jo rasisht gabojnë mënyrën se si u shprehret Allahu xhallahu ala. E te drim Allah, a e din ti se çka është Allahu? Si flet ashtu për Allahun xhallahu ala? Këtë madhri, sot ne nuk e kena zemrat tonë. Kjo na mungon neve në muhabetet tona. Kjo na mungon neve në raportet tona, në familjet tona. Madhrimi Allahut. Madhrimi asaj që Allahu e ka madhruar. Wa ma qadarullaha haqqa qadri. Allahu thot nuk e madhruan ata Allahun ashtu si duhet madhruar. E te drim Allah, e din qëfar është Allahu gjellu anë. Nuk është ajo cilën ti e thume këto muhabete. Deri në fund hadithit të pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj autori e përfundon këtë pjesë me pjesën e fundit të ajetit el-Kursit, thot wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Dhe ata nuk kanë mundësi që ta përfshin Allahun me diturinë e tyre, illa bima sha'a, përveç asaj sa don Allahu. Allahu neve na ka dhënë dituri rreth ti aq sa ka dash ai. Deri kaq mund të shkojmë në diturinë tonë rreth Allahut. Dhe këtu Allahu te barekotave ka ndërprer. Kjo ka qenë dëshira dhe vullneti i Allahut, që ne kaq të dim rreth ti xhelle xhelaluhu. Thot Allahu, "Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard." Dhe kursiji i tij ka përshkuar tokën dhe qiejt. Ka përfshir tokën dhe qiejt. Ç'është el kursiju? Ekzistojnë tek ulemaje të tefsirit dhe tek ehli suneti tri mendime rreth interpretimit të fjalës el kursij. Dhe unë do t'i them dy të parët dhe do t'a përmenda të fundit, të cilin e shohim si mendim më të vërtetë dhe të cilin i a referojmë qëndrimin Abdullah ibn Abbasit radiallahu ta'ala anhuma. Mendimi i parë dhe më i dobët është se tefsiri fjales el kursi është el ilmu, dituria, do me thonë wasia, ilmu hus semawati wal ardh, që dituria ti ka përshi tokën dhe qitë, mirë po kjo referimi këti qëndrimi dherit të ibn Abbasit nuk është i sakt. Mendimi i dytë, i cili ka një lloj fuqie, që el kursiju është arshi i Allahut, që arshi dhe kursia janë një të gjë. Dhe kjo është qëndrimi plot prej dietarëve të parë, nga tabiin dhe të batabiinve, dhe mendimi i tretë, dhe mendimi më i fortë, i cili është i bazuar në një numër të madh të qëndrimeve të komentatorëve të parë, si djali i axhës pejgamberit Allahut s.a.s. Abdullah ibn Abbasi, që el kursi është diçka tjetër jashtë arshit, veç arshit. Ajo është mawdhi'u qadamayhi jalla jalaluhu, është vend qëndrimi i këmbëve të Allahut te bareke o taala, këmbë që i takojnë madhrisë Allahu jalla jalaluhu. Nuk e krahasojmë Allahun te bareke o taala me asgjë prej krijesave të cilat i kemi pa ose nuk e kemi pa, sepse ne e kemi një rregull, lejse kemi thlihi shej, asgjë dhe askush nuk i përngjet Allahu te bareke o taala. Po ç'është el kursiju, që wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ard, që ki kursi ka përfshi tokën dhe qejt,
është një prej krijesave më mëdhështore të Allahut te barekote taala. Andaj thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam: Inna mathala as-samawati sab'a wa man fihin ila al-kursiy ka darahim sab'a ulqiyat fi tursin. Thot shembulli i qejve dhe tokës dhe çka ka në to ose dhe kush është në to është sikurse shembulli i disa dirhemave, do me thon disa monedhave të hekurit, të cilat hudhen me një mburoj, e turs është mburoj që mbrohet luftëtari gjatë luftës. Ajo është e madhe. Meri disa dinar dhe hudhin ta. Apo, ato e në shumë të vogla në krasim me këtë mburojën e madhe. Shembulli, do me thonë, proporcioni i madhësisë qejve dhe tokës në krahasim me kursin, është si kurse kjo monedhë që hudhet, do me thonë, në këtë mburoj të madhe. Tamam. Po shembulli i kursijit me arshin. Arshi është krijesa më e madhe Allahu Xhella ve Ala. Thot për nga mberi Allahut sallallahu alaihi wasallam: Wa methelu l-kursiji ila l-arshi ke halekatin min hadidin ulqiyat fi falatin min al-ard. Kurse shembuli, krahasimi i kursijit me arshin është si kurse një halk prej hekuri që hudhet me një tokë të gjërë. Hece gjoja atë halk. Kësh proporcioni krahasimi mes kursijit edhe arshit rrahmanit gjelle gjelaluhu, la takhfa alejkum minkum khafie, alejhi minkum khafie, dhe asgjë prej veprave tuja nuk i fshihet Allahu te barekja wa ta'ala. Mos me dojë dikur se me këtë madhri, ne mund t'i fshihemi Allahu se jemi shumë dvogël. Asgjë me gjithë këtë madhri të arshit, s'mund t'i fshihet Allahu te barekja wa ta'ala, wa la je uduhu hivduhuma, wa huwa l'aliju l'adhim, dhe Allahut nuk i vjen në rënd e as vështirë që të kujdeset për to. Për çfarë? Për qejt dhe tokën. Wa huwa al-aliyyu al-azim, dhe Allahu është më i larti, më i madhi xhella xjalaluhu. Ligjërat e nashme inshallah taala do të vazhdojmë me disa emra dhe cilësi tjera të Allahut te bareku taala. Aqulu ma tasma'una subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.